Le të përcaktojmë konfiguracionin elektronik të karbonit në bazë të pozitës së tij në sistemin periodik. Së pari e gjejmë numrin atomik. Karboni ka numrin atomik 6, që do të thotë se janë 6 elektroni në atomin e karbonit. Pastaj e shikojmë numrin periodik, që tregon numrin e shtresave elektronike. Dhe karboni është pjesë e periodës së dytë, pra ka 2 shtresë elektronike. Tani e gjejmë numrin e grupit që tregon numrin e elektroneve valencore. Dhe karboni është pjesë e grupit 14, ka 4 elektrone valencore të vendosa në shtresën valente, kurse 2 elektrone tjera janë në shtresën e parë elektronike. Nga kjo del se konfiguracioni elektronik i karbonit është 2-4.